Çifti kryuar bënda shtëpismë të famshme, Angel Shkira dhe DJ Dax, po bëhen prinder për herë të parë. Për kundër lajmeve që aludohej, çifti ka jap që e hidhin poshtë këtë fakt. Së fundmi ka qenë vetë dyshe që kanë konfirmuar të gjë përmes një videoje të postuar në Instagram. Në mbishkrim nuk munguan as fjalet më të ëmbla, derisa lumturia shihej në sytë të çiftit. Kur ëndrat bëhen realitet, dhe realiteti është më i bukur se çdo ëndër në jetë. Kur e doaj shumë jetën, sa duket si parajsë dhe ti po qëndron mbi re. Kur ti gjen atë shpirtin mbi njang dhe Zoti buzëqesh, sepse e di që është momenti të të bekoj me dhuratën më hyjnore. Kur thjesht një prekje dore, kthehet në një prekje jete, dhe ne mezi po presim të të prekim duart e tua të vogla, ka shkruar moderatorja, duke përlotur fansat e saj.